Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. U përfol për lidhje të re dashurie, Sara Hoxha bashkon zemrën publikisht me këtë personazh publik. Sara Hoxha ditët e fundit është komentuar shumë në mediat rozë për jetën e saj private. Edhe pse vetë nuk po konfirmon lidhjen e re, ajo po e shpreh dashurinë për mikun e saj, grimierin e njohur Henry. Të dy publikuan një fotografi ku shihen duke bërë zemrën me duar. Kujtojmë që shoqëria mes tyre komentohet shumë në rrjet pasi e suportojnë shumë njëri-tjetrin dhe këtë herë publikisht.